Kryeministri Edi Rama ka kërkuar socialistëve të qytetit të Vlorës të respektojnë dhe palën kundërshtare pasi në një takim me të rinjtë e FRPD të Vlorës ka dëgjuar ankesa në këtë drejtim. Rama tha se një nga kandidatët për deputet të listës së Vlorës i bëri një surprizë duke ulur në tavolinë me 100 dje me vajza të forumit rinor të Partisë Demokratike, duke i quajtur një moment të veçantë të karrierës së tij politike. Kryeministri Rama tha se pas 11 majit do të ketë tolerancë zero ndaj çdo zyrtari të Partisë Socialiste që nuk trajton në mënyrë të drejtë të gjithë komunitetin dhe aq më tepër palën kundërshtare. Zoti, për të bërë vendi ku s'ka asnjë arsye që kush jeton këtu të mos jetë realisht jo vetëm krenar, po edhe i kënaqur me mundësitë që i jep ky vend. Prandaj u zgjadha pak sepse e ndjej shumë thellë këtë borxhin që i kemi në mënyrë të vazhdueshme dhe që e akumulojmë në mënyrë të vazhdueshme në nivelin vendor, në nivelin e partisë, duke flas për bashkinë këtu në këtë rast, në nivelin e përfaqësuesve politik ndaj njerëzve, dhe kjo gjë bën që dhe performanca e Bashkisë Vlorës të mos jetë në maksimum, sepse në vend se ta mbështesin deri në fund, i vën edhe strekëmsha edhe vetë bashkisë. Tani të kalojmë tek ajo që është më e rëndësishmja dhe që na ka dhënë ne edhe frymëzimin për të ndërtuar këtë skuadër në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Një skuadër të re, një skuadër me karakteristika që nuk i ka pasur më parë, një skuadër që përtej ngjyrës, përtej asaj tërësisë së vlerave dhe të parimeve nga mikpamja politike që na bashkon, ka hapur një derë edhe për të tjerë që mund t'i kenë ngjyrat pak më ndryshe ose shumë më ndryshe, por që përtej ngjyrës besojnë në të njëjtën gjë që besojmë ne dhe janë këtu me ne për të qenë ne së bashku, shqiptarë dhe shqiptare të bashkuar siç duhet të jenë në të gjitha nivelet për të realizuar një ëndër shekullore. Ëndrrën shekullore të qenit njerëz të lirë, një herë mirë dhe të jetuarit në një vend ku liria individuale dhe liria e zgjedhjes së njerëzve nuk vihet më rrezik. Nëse dikush mendon që liria individuale në Shqipëri është një herë mirë e siguruar dhe nuk mund të kërcënohet nga askush dhe nga asgjë, ka gabim. Liria individuale në Shqipëri mund të garantohet një herë mirë dhe të mos kërcënohet nga askush dhe nga asgjë, vetëm nëse Shqipëria hyn në familjen europiane dhe në qoftë se ky popull bashkohet me të gjithë popujt e tjerë të Bashkimit Evropian në ombrellën e Bashkimit Evropian, ku bëhet e pamundur për çdo qoftë që udhëheq këtu që të devijojë rrugën e popullit shqiptar duke cënuar dhe kërcënuar lirinë individuale. E nëse për lirinë individuale kjo është kështu, imagjinoni tani çfarë është kjo për barazim para ligjit. Barazia para ligjit që për herë të parë në historinë tonë, dhe këtë e them dhe duhet ta themi të gjithë me zë të lartë, me krenari, nuk mund të kompleksohemi ne nga disa ignorant, nga disa burime diabolizmi në politikën dhe në median shqiptare që çfarë po ndodh me luftën kundër korrupsionit të na e kthejnë ne si arsye që ne të ndjehemi fajtor. Përkundrazi, unë jam krenar dhe duhet jemi krenar për atë që po ndodh, si një lëvizje tektonike në themelet e shtetit shqiptar. Përtej të gjitha boshllëqeve të metave dhe përtej edhe lajthitjeve që mund të ketë në procesin e zhvillimit të kësaj lufte nga ana e institucioneve të reja drejtësisë,
Ne kemi institucione të reja drejtësisë dhe ne kemi institucione të reja drejtësisë që po luftojnë për të vendosur barazinë para ligjit dhe kjo është panorama e përgjithshme. Duke qenë se ne jemi shumë afër zjarrit dhe duke qenë se politika ka atë oxhakun e vet me zjarr që të gjithë janë pranë edhe ndjehet shumë afër ajo që ndodh çdo ditë në të gjitha nivelet për çdo gjë, dhe duke qenë se kjo është koha që ne jetojmë, e kemi të vështirë të distancohemi dhe ta shohim këtë gjë pak më ftohtë, po ju siguroj që kur kjo periudhë të shikohet si pjesë e një historie shqiptare të shtetit, do të shikohet qartësisht, shumë qartësisht, që ishte momenti, është momenti kur u hodh themeli i një ngrehine që nuk ka ekzistuar në Shqipëri të barazisë para ligjit.